Kur themi Dinamo, emri parë që na vjen në mendje është padyshim emri Elia Tase. Ju e keni nisur karrierën në fakt tek 17 nëntori, sot Tirana dhe më pas me ndikimin e të afërmve ju afruat Dinamo. Si ishit vetëm 16 vjeç. Më tregu pak për stërvitjen e parë me fanelën e Dinamos. Kthehemi shumë vite pas vite, në fakt. Po, ne kam thënë ndoshta shumë herë, sigurisht, fillimisht unë isha në një shkollë 8 vjeçare që i përkiste 17-orit edhe mësuesja e fizikulturës më propozoi që pse jo të filloja voleybol mbasi shikonte një interes të madh që unë sa merja topin nëpër duar nuk i ndahesha. Edhe unë nuk e kisha shumë të qartë këtë pjesën e klubeve dhe një ditë shkoj për të regjistruar ke Tirana, ndërkohë unë kisha vëllain Leonardin me Dinamon. Megjithatë, zysha e ke parasysh mësuesja që të merë ti je në një moshë akoma pa atë mendim se ku do të vesh. Dhe rastësisht më takon vajza e Allës, Eva Kavaja, dhe këtu ka qenë ajo që si ka mundësi ti me Tiranën, ti do vish me Dinamo, se të gjithë i kemi Dinamon, aty unë kuptova që po mirë, kudo që të shkoj, vetëm dua të bëj voleybol. Fillimet e mia kështu kanë qënë, unë kam qënë pa mbushur 15, pra kam qënë 14 vjeqe i gjysë. Më e vogla besoj skuadrës? Jo, nuk ka rëndësi, se ke trejat mund të ketë edhe më të vogla, por është ky fillimi që ti vërtet e ndjenë, që ke hyrë, për shembull, në këtë që ti mendon se do të zhvillosh, por me një dashuri shumë të madhe, me një dëshirë shumë të madhe për të bërë maksimumin, dhe kështu kanë qenë gjithmonë çdo ditë fillimet e mia. Dhe prandaj duket më dha atë mundësinë që unë të ecë shumë shpejt. Dhe tani nuk mund të bëj krahasime, por një moshë e re që kuptohet që ecën shpejt, do të thotë që ti je talent në kuptimin e këtyre veprimeve që po kryen, sepse ti çdo ditë shikon rritje, rritje dhe atë dëshirë që ti ke për të rritur, sepse të gjitha rrien me punë. Dhe unë rria gati gjysëmore më mbrapa, stërvitesha, shkoja gjysëmore më para për të stërvitur. Tani, nëse i ke të gjitha këto, them do të mbrish në një nivel të mirë. E mendoni që atëherë në fakt voleybollin si profesion të jetës që jo, ta vazhdoni dhe të ishit më e mira në Shqipëri? Për të qënë më e mira, gjithmonë e kam pasur synim, në kuptim më e mira brënda vetes time. Pra unë të rrisë lojën time, që kur të dalë, unë të knaqe me veprimet që bëj vazhdimisht në rritje. Po nuk e kam pas konceptin e të kuptuarit të profesionit, akoma, kur jeni një moshë të atil. Sepse unë kam bërë paralel dhe shkollë, unë kam bërë paralel gjimnazim, paralel fakultetin. Pra të gjitha i kemi patur, e më mbrapa kështu paralel familjen. Pra është puna nëse ti do të hysh në sport dhe dëshiron edhe dashuron sportin, atëherë ti do të privosh shumë nga mosha, nga jeta jote e rinisë. Të paktën kështu e kemi kaluar ne se kemi marr fare atë pjesën se çfarë kërkon rinia në ato gjërat që mund të ketë shëtitjet apo. Zyra, nëse nuk do të ishit pjesë e Dinamos, e shifnet veten tek ndonjë klub tjetër që mund të ecnit përpara? Apo ju ka kërkuar ndonjë skuadër tjetër që të ishit pjesë e asaj? Jo, unë këtë se kam provuar, por Dinamo pati shumë seriozitet si ekip, pati një trajner të shkëlqyer si Krishnik Tartari, i cili bëri një shkollë në këtë voleybol. Por ne kishim fatin sepse kur u krijua Dinamo në 68-ën, ndoshta gaboj, por kështu të paktën e kam iden, ai brezi i vajzave të para që krijoi Dinamon, arriti të na transmetoi shumë vlera të stërvitjes, të disiplinës të ne, të dashurisë shoqeve midis gjithë grupit. Kështu që këto janë gjëra të mira kur njëri apo e re shkon dhe gjen këtë ambient ngrohtë, ambient profesional. Dhe them që këto janë vlera për të ngritur një ekip. Dhe unë kur kam vajtur mbas 6 viteve që ishte krijuar Dinamo, ndoshta unë bëra ato hopin e parë të një voleybolli më bashkohor, të një voleybolli me cilësi më të larta, sepse unë si sulmuese tregova që kisha një talent të kërcyshmërisë për të kapur pika shumë të larta për të bërë sulm. Nëse mund ta themi lartësinë, e folim unë kam kapur 3.05 koshin. Dhe unë kur flas me ndonjë sot specialist apo trajner them, voleybollistët arin apo a e kanë synim që të kapin një lartësi të tillë, sepse nëse nuk e ke këtë lartësi, shyteri
Nuk do të arri, do të bëjë gjitha të arsenal gjuajtjes. Se veprimet e tjera arrien, kupton? Një kapje topi të parë, apo një mbrojtje, ato janë pasaj perceptime të lojës gjatë gjithë kohës. Kurse sulmuesi është vlera jote personale. Pra unë, si person, kam punuar si mund të realizoj sulm të tillë për t'u shmangur bllokun, sigurisht, se ne u ndeshëm me lojtare që dilnin me krahët shumë lart. Dhe kjo është pasaj një mendim i theu që mua, që unë e kam bluajtur gjatë gjithë kohës time të lirë në jetën time. Pra, shiko sa shumë futesh në një sport kur ti do ta bësh. Përfshihesh në pasion shumë i madh. Zyra, po sa i përket stërvitjes, folim dhe pak më parë në fakt, ka qenë shumë profesionale, ju mbanit një regjim shumë strikt, çfarë solli më pas edhe frytet e saj, apo jo? Pikërisht, pra, të gjitha këto të kam e thash që i kishim një trajner shumë profesionist, shumë të disiplinuar, që edhe neve u angazhuam në këtë disiplinë, dhe pasaj është kjo e bukura e një sporti, të një kolektivi. Tani pa mos themi, po duhet themi Moza Ibrahimi, Luzime Duka, Jorgjeta Qirici, Agi Babuli, Darina Mishku, do më thënë janë aj shumë vajza që e patën këtë rezultat, se ndosha harroj dhe të tjera që ka plot, sepse janë brezat të cilat kaluan, umësuam me atë mentalitetin e fituesit, dhe ne tani punonim vetëm për fitore, nuk e kuptonim do të veten që do të luanim dhe nuk do fitonim. Pra kishim një sedër të tillë që bashkë me trajnerin ne realizonim lojra të tilla dhe me të rinjt meshkuj. Në mënyrë që të ndeshëshim me të rinjt, ata duke qënë më të lartë, ne na jepin mundësi për të krijuar arsenal shumë të ndryshëm për të gjuajtur, për të bërë veprime shumë të forta. Do të thënë të gjitha këto, motivimi ku ka qenë më i madh bendoj. Motivimi siguri, po, ajo ishte miqësore, unë flas, do të thënë çfarë krijonte trajneri, plus pasaj që përgatitja fizike, unë edhe sot e them, ka të bëjë shumë. Pra, vajzat duhet të jenë dhe duhet të kenë një fizik të tillë që ta mbështesin në një forcë, forcë të krahut, të këmbës, pra të gjitha. Zyra, po ndeshja më emocionuese, më e fortë që ju mbani mend edhe sot që e kujtoni gjithmonë, cila është? Ndeshjet në përgjithësi unë nuk i veçoj dot, mbasi unë në çdo ndeshje do desha të jepja 100%, e kam pas këtë dhe në stërvitje. Pra unë stërvitjen e kam bazuar me stërvitjen 100%, që unë pasaj ti marr lojës 100%. Kështu që për ndeshje çfarë të them? Them të veçoj ato që ne kemi arritur të ngrejmë flamurin, për shembull lojrat mezetare, që ne në me kombëtaren ose në Ballkanjadën e 90-s që ne i fituam të gjitha ndeshjet 3-0 dhe përsëri ngritëm flamurin. Pastaj emocionet, pastaj ato personale janë ato që un kam marr në 79 lojtare më e mirë e Ballkanit kur isha vetëm 20 vjeç. Mos gaboj, keni marr 3 herë këtë titull. Në Rumani, po, 20 vjeç. Domethënë shiko tani sa e re je për të mbritur maksimale dhe nuk mund të presim ne të bëjmë 25 që të arrijmë maksimalen. Pra, një maksimale dhe që duket që do japi, ajo duhet ta ketë nisur që 16 vjeç, 17 vjeç, kupton të japi ato, se forca e një të riu është shumë më mirë në këto mosha. Pastaj e kam mbritur në 86 në Arta të Greqisë përsëri. Sërish me kontratë. Qytetëria më e mirë dhe në 88 në Shqipëri, këtu që fati më i bukur, mbasi unë jam vlerësuar këtu lojtare më e mirë në Ballkanjat, po kisha dhe publikun tim, sportdashësit të mi. Kështu që këto janë emocionet që vërtet njeriu në jetë i ka të rralla.